Në New York refuzoi të heshte përpara kamerave ku shfaqi ngrysur dhe dukshëm I pezmatuar, teksa u njohën akuzat e ngritura kundër tij. Por pasi u la I lirë pa kushte dhe u rikthye në banesën e tij në Mar-a-Lago të Floridas, ish-presidenti u rikthye toneve sfiduese që karakterizuan udhëheqjen 4-vjeçare. Amerika po shkon në ferr, tha ai, teksa I cilësoi akuzat kundër tij si një sulm politik dhe si ndërhyrje në fushatën zgjedhore të vitit 2024. Duhet të shpëtojmë vendin tonë. Nuk do të kisha menduar kur se diçka e tillë do të ndodhte në Amerikë. Nuk do ta kisha menduar. I vetmi krim që kam kryer është mbrojtja e vendit tonë nga ata që janë përpjekur ta shkatrojnë atë. Kjo farsë u ngrit me qëllimin e vetëm për të ndërhyrë në zgjedhjet e vitit 2024 dhe duhet të rrëzohet më një herë. Ai sulmoi prokurorin Alvin Bragg, gjykatësin që ndjek çështjen dhe filantropin George Soros për orkestrimin e një sulmi politik kundër tij. Zgjedhjet tona ishin si ato të një vendi të botës së tretë. Dhe tani kjo ndërhyrje masive në zgjedhje në një nivel që nuk është parë kurrë në vendin ton, duke filluar me radikalin e majt, prokurorin e mbështetur nga George Soros, Alvin Bragg, I cili I ka vënë qëllim vetes të kap ish-presidentin, edhe pse nuk di asgjë për të. Shumica e republikanëve që po kandidojnë për shtëpinë e bardhë ose që kanë plan të shpallin kandidaturën, kanë shprehur mbështetjen për Trump. Përmes deklaratave ata janë shprehur se hetimet ndaj ish-presidentit janë të motivuara politikisht.